Puthja mes Ledjani dhe Elhaida Danit oli më shumë se çdo fjalë. Këngëtarja e njohur dhe balerina e saj në Dancing with the Stars përpos partner në skem në këtë spektakël tani më ja dhe partner në jetë. Pas bërës publike të romancës me Elhaidën, doli në dritë dhe fakti që ai prej vitesh ka qenë fejuar me një bionde simpatike, të quajtur Ditjona Bora, lidhje e cila nuk ka shumë që ka përfunduar, ndonse arsyet e ndarjes nuk janë bërë kur të ditura. Si asnjëherë tjetër në karrierën time, për te i bashkëpunimi profesional, djeva emocione dhe shkëndija të sinqerta, të cilat nuk i përmbajta dot. Besoj shumë të forca që rrezaton dashuria për të më frymëzuar, reflektuar në pozitivitet për të bërë njerëzit më të mirë. Ndaj, kjo shpjegon arsyen pse vendosëm të ndaj me publikun ndjenjat që kemi. Nga reagimet tuaja, kuptova që veprimet tona mund të jenë dukur të nxituara, pasi kanë shkaktuar indignat dhe konsideruar disa rrethana të cilat kemi sqaruar përpara se kjo marrëdhënie të niste. Më besoni që unë nuk kam thyer asnjë kod, qoftë edhe moral. E ndjej që mund të kem zhgënjur disa prej jush, edhe pse pa e ditur historinë e vërtetë. Dhe për këtë jam e mërzitur, sepse e di që dashuria dhe marrëdhënia mund të jenë komplekse. Dua t'ju kërkoj ndjes për çdo shqetësim që mund t'i kem shkaktuar. Jam e përkushtuar të vazhdoj të punoj fort për ta merituar finalen.